mentorim. Si e ke kaluar ti këtë këtë periudhë? Ku aktivitetet sigurisht kanë qenë shumë të kufizuara, shumë tralla, edhe nëse bëj ndonjë fest, bëj në drek. Imagjino, kjo verë ka qenë shumë e çuditshme. Kur bëshim partit, edhe nëpër plazhe, nëpër rezorte të ndryshme, gjithmonë oraret liheshin në 1 të drekës. Në 1 të drekës që është dielli 40 gradë dhe si mund të performosh. Megjithatë, këto ishin kushtet. Un e kam kaluar si të gjithë, edhe un me mënyrat me familjen time kemi qëndruar më shumë pranë. Jam munduar ta marr pozitivisht, më thënë, edhe gjatë verës unë kam shkuar dhe në plazh, në Shëngjin, shumë ditë, apo në jug të Shqipërisë, pastaj në Kosovë, Maqedoni, unë jam munduar ta kaloj në mënyrë të qeshur këtë gjë. Nuk jam mërzitur shumë, për shkak se dhe vetes i kam bërë një autosuggestion që të jem e fort, sepse po u dobësove psikologjikisht, pastaj besoj që kalohet dhe më keq. Kam parë filma, muzikë, ashtu. Edhe frymzuar ndërkohë, ja, duke bërë edhe këngë të reja, këngë të bukura. Gotat i theve ti si vjet? Unë gotat i theva disi. Disi? Me familjen, sepse ishte një kohë që viti i parë, ndoshta pas shumë viteve që unë nuk e kaloja vitin e ri diku duke kënduar, domethënë. Sepse ju artistët këngëtarët gjithmonë për vit të ri asnjëherë me familjen. Shumë e vërtetë. Ky vit ju dha mundësinë që të qëndroni bashkë. Ky vit ka qenë shumë i bukur për familjen time dhe mami u gëzua shumë që na kishte pranë gocave dhe ne të gjitha, sepse ne jemi beqare akoma, Rudina, nuk e di nëse jo, ne dim dhe presim lajme të reja. Unë thash se do kishim ndonjë lajm të ri sot, madje. Lajmi i ri është që jeta vazhdon dhe është shumë e bukur dhe unë shpresoj për 2021-shin të kem edhe diçka të tillë, domethënë unë kam punuar në atë drejtim. Mirë, më vjen mirë, sepse me sa di unë diku ke thënë vitin e kaluar që do dëshiroje shumë që të kishe të gjente me një partner, me një lidhje të zyrtarizuar, viti, por ishte një vit i cili erdhi totalisht ndryshe nga që kishim parashikuar secili prej nesh. Na surprizoi dhe shumë plane për shumë kënd nuk u realizuan, patjetër. Madje edhe dasmat u shtyn. Mua u shtyn të gjitha dasmat për 2021-shin, dasmat që unë duhet këndoja. Mos më thuaj që edhe ti tënden e ke shtyrë. E kam shtyrë që të jetë ai momenti kur unë të ftoj 2000 vetë, se të ftoj 100 vetë, sikur nuk është një dasëm e madhe ajo. Do të bëj një dasëm të madhe, do të të pëlqente? Shumë. Okej, do me thënë se dikush thotë, po shet do gjitha të zhurmë. Unë dua të gëzohet i madhe i vogël të dasma ime, kush më një, le të vi, do me thënë është shiftuar. Dhe pse jo, pasi kam pritur bol vite që të martohem, kështu që tani që je pranë, domethënë, je pranë. Po, avash. Hapi të madh? Jo, tamam, ashtu disi. Domethënë, kam një lidhje, kështu që pretendoj që të mbaroj kjo koha, pastaj mund të bëjmë plane, domethënë, mund të bëjmë plane më serioze për martesën. Okej, do ishim shumë kurioze, edhe të mësonim më tepër kur të vi momenti i dur, kur ti do të duash edhe të. Unë do të vi këtu dhe do t'rregoj fotot. Me shumë kënaqësi, me shumë kuriozitet madje të presim se ke pritur shumë gjatë edhe ti në përgjithësi ke qenë shumë e rezervuar për jetën tënde private, kështu që mezi presim të dëgjojmë edhe këto lajme aq më tepër për këtë dasmë gjigande që ti imagjinon të organizosh, uroj që të ndodhi e gjitha në 2021-shin, pra të plotësohet kjo dëshirë për ty. Shpresojmë që të mbaroj pandemia një herë, sepse ajo do të ishte një pengesë shumë e madhe për shumë gjëra, jo më për dasmën time, po që më mirë të mbaroj pandemia dhe pastaj do të ishim të bënim plane, gëzimi, muzike, atmosfere të tilla, edhe pse jo, edhe dasëm. Pa diskutim.